Fqinja rilindja një kombi me një të shkuar tronditëse. Kështu titulohet një reportazh në Corriere della Sera me nota të theksuara optimizmi për Shqipërinë. Reportazhi me autore Danila Kavinin nis me shprehjen që tregon admirimin, por edhe ironi për lënien e Shqipërisë jashtë vëmendjes nga Europa. Dakord. Ishte një herë l'America, tani të gjithë në Shqipëri, por në çanta Afrikës është e zhdukur nga kronikat, shkruan ndër të tjera gazetarja italiane. Pasi raporton se është në rritje numri atyre që mendojnë se në Itali nuk ka më shpresë, përmend disa arritje të tjera për Shqipërinë, si hyrje në NATO apo ecën një hap përpara drejt Bashkimit Evropian. Kavini përmend edhe një deklaratë të kryebashkiakut Erjon Veliaj se në Shqipëri jetojnë e punojnë 19.000 italianë. Corriere della Sera i ka kushtuar një vëmendje të madhe edhe çeljes së Bunkart. Dikur një strehim atomik, sot galeri artesh. Andaj këtej piktura të kryera nga artistë të rinj të vendit befasojnë vizituesin, arti që shpërfytyron, që shëron. Do të hapë jo vetëm Bunkerin, por edhe gjithë arkivat e regjimit të vjetër, ka pohuar kryeministri Ri Edi Rama ditën e përurimit, shkruan gazetarja italiane. Nuk mungojnë në këtë reportazh edhe shembuj nga diktatura dhe lëvdata për qeverinë e re dhe kryeministrin Edi Rama. Për të hyrë në Tiranë edhe Marksi do të ishte dashur të ruante mjekrën. Edi Rama, vit i lindjes 1964, piktor e gazetar, i çmuar në vitin 2004 si më i miri kryetar i Bashkisë së Botës në 8 vitet e qëndrimit në drejtim të Tiranës së ndërtimeve paleje. Pasi prishi 10 ndërtime të paligjshme, ka sulmuar biznesin e kanabisit. Shkruan kështu gazetarja e së përditshme italiane Corriere della Sera, duke theksuar se vendi i shqipeve fluturon dhe mund të bëhet toka e premtuar.